Të dashur nxënës, përshëndetje, takohemi me temën e radhës në qytetarinë, klasa e 7. Jemi këtu në një klasë të përbashkët, në klasën time, për të ndarë me të gjithë ju kudo që jeni, mësimin e ri që do të marrim sot. Tema mësimore është bëhu i suksesshëm. Pra si që kuptojmë, jemi në kapitullin e përgatitur nga juniori, i cili na vesh ne me disa cilësi dhe na ndihmon se si të bëhemi të suksesshëm në të ardhmen. Ashtu si që jemi mësuar në çdo orë tjetër mësimore të realizuar nga junior, nëpërmjet aktiviteteve të ndryshme, lojrave, ne mund të mësojmë më mirë dhe të jemi praktik për të fituar njohuritë tona në të ardhmen. Suksesi dhe adoleshenca, pra mosha në të cilën ju keni hedhur hapin e parë dhe do të vazhdoni të ecni, janë të lidhur ngushtë me njëri tjetrin. Shfrytëzimi sa më i mirë i emocioneve të kësaj periudhe do të bëjë që ju në të ardhmen të ktheheni në një të rritur të suksesshëm. Nëse do ta lëmë hovin dhe energjinë për ta shpenzuar në mënyrë negative, atëherë nuk do të jemi dot njerëz të rritur të suksesshëm. Ndaj, mësimi i sotëm do të na ndihmojë për të vendosur disa qëllime dhe për të treguar disa hapa se si të ecim drejt suksesit. Nëse herën e kaluar ne njohëm veten tonë, u mbështetëm mbi parimet, vlerat dhe aftësitë të cilat na duhen për të krijuar dhe ndërtuar të ardhmen tonë, sot do të hedhim disa hapa konkrete se si mund të bëhemi më të suksesshëm. Secili prej nesh e ka një ëndër, tham herën e kaluar, apo një dëshirë, tek e cila ka përjetimet e veta dhe ka pritshmëritë në të ardhmen. Për ta realizuar atë, çfarë tham na duhet? Të mësojmë më shumë. Pavarësisht se ëndra apo dëshira jon mund të lidhet me një fushë specifike të jetës, kjo nuk do të thotë që ne të projektohemi vetëm në atë fushë dhe të mësojmë vetëm një lëndë të caktuar, sepse mund të na ndodhë që të na dalë diçka e papritur gjatë rrugëecjes sonë dhe do të na duhen edhe shumë informacione të tjera. Pra, asnjëherë të mos harrojmë të mësojmë për të arritur qëllimet tona. Qëllimi është ajo çfarë apo ai çfarë ne duam të arrijmë në fund të gjithçkaje, pra që ne kemi planifikuar. Një qëllim mund të jetë qëllim afatgjatë dhe afatshkurtër. Për të realizuar dhe konkretizuar më shumë temën e sotme mësimore, do të na ndihmojnë disa fjalë si motivim, stimulim, stimul. Stimuli mund të jetë monetar dhe jo monetar. Shpeshherë ky i fundit është shumë i rëndësishëm për të arritur sukseset tona. Sigurisht edhe ai monetar, do të flasim pak më vonë edhe për të. Edhe pse nuk mund të planifikojmë çdo gjë, kjo temë do të na ndihmojë të vendosim disa qëllime. Së pari, do të përpiqemi të organizojmë veten. Pra, nëse kemi një qëllim, një ëndër apo një plan, ne do duam që ta përmbushim qëllimin. Ta fillojmë me disa gjëra të vogla. Qëllimi, thash pak më përpara, mund të jetë afatgjatë, por mund të jetë afatshkurtër. Vendosim së bashku, ashtu siç u mësuam herën e kaluar duke luajtur, disa qëllime. Aty ku jeni, organizoni veten duke realizuar një listë të vendeve që ke vizituar. Ndaj këto vende, në zona urbane dhe në zona rurale. Arsye pse ke shkuar në këto vende, ke shkuar tek gjyshërit, ke takuar një shok, ke bërë një piknik, ke parë rrjedhën e një lumi e të tjerë. Pra, bëje këtë listën, e ke qëllim afatshkurt për ta realizuar. Këndoj një këngë nga fillimi deri në fund pa e ndërprerë. Ky është qëllimi i momentit. Bëj një aeroplan letre, por këtë aeroplanin do ta bësh me cilësi që të fluturojë 5 metër nga vendi ku ti e ke lëshuar për fluturim. Edhe kjo një formë organizimi momental i vetes. Lëviz një letër, osa detyrë të thjesht na dhe mësuese. Jo, pa përdorur duart nga fillimi i dhomës deri në fund dhe mund të kesh pengesa, ta
tapetin e dhomës, divanin që të del përpara, këmba e tavolinës. Kujdes, mos i përdor duart. Ky është qëllimi i këtij aktiviteti. Pra, pasi të keni bërë disa prova me veten tuaj se si mund t'i realizoni këto qëllime afat shkurtra, do të lexojmë së bashku rastin e një djali dhe i kemi quajtur studim rasti. I kam vendosur një emër, e kam quajtur Arben, mund t'ja ndryshojmë emrin si të duam ne, por po e lexojmë me emrin Arben. Arbeni është një djalë 17 vjeçar, që ka si qëllim për të bërë ekonomist. A i shkon shumë mirë me mësime, por familja e tij nuk ka para mjaftueshëm dhe duan që Arbeni t'i ndihmojë në shpenzimet familjare duke gjetur një punë. Ai është shumë i fokusuar dhe i vendosur për qëllimin e tij. Pra, Arbeni, në rastin konkret, vendoset përpara një sfide që familja e tij, për shkak të kushteve të vështira ekonomike, ja drejton. Pra i duhet që të filloj një punë për të ndihmuar me të ardhura familjen e vet. Si mendoni? A ja del dot Arbeni të realizojë ëndrrën e tij për të bërë një ekonomist i Zoti dhe të ndihmojë familjen? Kujdes, Arbeni është 17 vjeç, është plot energji dhe nëse ai i kategorizon dhe i drejton energjit e tij edhe në ndihmën ndaj familjes, edhe në mësime, por duke sakrifikuar disa elemente jetës së përditshme, që mund të jenë takimet me shokët, daljet për të luajtur mbasdite në një fushë futbolli apo kalçeto apo diçka tjetër që merren djemt e kësaj moshe, apo të tërhiqet dhe të vazhdoj vetëm punën që prindrit i kanë ofruar. Çfarë zgjidhjesh do të vendosni ju? Jam e bindur që do ta ndihmonit Arbenin brenda vetes tuaj për ta kaluar me sukses këtë sfidë që nuk është e vogël për një djalë 17 vjeçar. E para, i duhet të dashuroj pa aq fort mësimet dhe e dyta të ndihmoj prindrit. Rastet kanë treguar që po, të dyja mund të realizohen nëse kemi qëllime të vendosura saktë dhe ecim mbi hapa të sigurt. Paraja ose stimuli monetar është tepër e rëndësishme në jetën tonë të përditshme. Pa të, nuk mund të realizojmë shumë nga kërkesat tona të jetës së përditshme. Por edhe sfidat që na dalin përpara janë element shumë të rëndësishëm, të cilët na forcojnë hapat që ne duhet të hedhim drejt suksesit që duam të arrijmë. Do t'ju lexoj një përrall të dashur nxënës. Mund të çuditeni që mësuesja e qytetarisë po ju lexon një përrall në klasë të 7, por ne mund të mësojmë edhe prej tyre. Përralla që kam zgjedhur titullohet Mbreti dhe Merimanga. E dëgjojmë me vëmendje. Shumë kohë më parë jetonte një mbret. Ai luftoi në shumë betejë dhe fitoi, por një herë u mposht keq. U largua nga fusha e betejës i pamësuar me humbje dhe u strehua në një shpellë që të fshihej. Trishtimi, zhgënjimi që ai pësoi bëri që të hiqte dorë nga çdo shpresë dhe vendosi të qëndronte gjithmonë në shpellë. Por një ditë pa një merimang. Ajo po përpiqej të arrinte rrjetën e saj në tavanin e shpellës. Merimanga bëri 6 përpjekje, por gjithmonë rrëzohej. Mbreti vazhdoi ta shikonte me kujdes Merimangën dhe habitej me vendosmërinë e saj dhe ajo vazhdonte të mos dorëzohej, derisa në përpjekjen e 7 ia doli. Merimanga ishte e suksesshme në arritjen e qëllimit të saj. Mbretit ju zgjuan shpresat, fitoi forcë, guxim, doli nga aty me forcë e energji të reja dhe çliroi kështjellën e tij. Cili është morali i kësaj prave? Aftësia për të rikthyer.
kush e ndihmoi? Merimanga dhe 6 dështimet e saj, të cilat nuk e mposhtën dëshirën për të ngjitur në rrjetën e saj. Stimujt të cilët mund të na ndihmojnë ne për të arritur ato që ne duam të realizojmë, mund të jenë material, por mund të jenë edhe jo material. Pasojat e veprimeve tona, edhe kur dështojmë 1 herë, 2 herë, 3 herë, 6 herë si merimanga për të arritur suksesin, janë rezultat i një veprimi. Suksesi është motivimi që ne i vendosim vetes për ta arritur atë. Si do të ndiheshit ju të dashur nxënës nëse 6 herë do të kishit dështuar apo do të kishit ulur kokën duke mos arritur qëllimin tuaj? E vë veten time në vendin tuaj dhe them, sikur mos ta bëja dot 6 herë të njëjtin veprim, ndoshta do të tërhiqesha? Po kush do të ishte zgjidhja? Atëherë nëse ne kërkojmë të bëjmë edhe për herë të 7, të 8 dhe duam të realizojmë ato që ne kemi vendosur, do t'ja dalim. Do t'ja dalim bazuar mbi aftësitë dhe vlerat tona. Nisur nga përralla që lexuam, do të ndërtojmë bashkë, besoj që ato mjetet i keni tashmë, flet, lapsa me ngjyra stilolapsa, poemën e brevit. Kjo poem quhet e tillë sepse ka një ritëm në të shkruar dhe në të lexuar, por merr edhe formën e brevit, pikërisht atij brevit të Krishtlindjeve. Do të vendosim në 5 rreshta të këtij brevit ton disa fjalë të cilat janë kategorike për të realizuar poemën. E para do të jetë çështja që ne po trajtojmë. Kush është? Suksesi është çështja me të cilën ne po merremi sot. Do t'i vendosim 2 cilësi të suksesit. Për shembull, nga pralla që unë lexova apo nga dëshirat, qëllimet që unë i kam vendosur vetes time, mendoj që suksesi është i sigurt dhe i arritshëm. Pra, vendosim 2 cilësi për suksesin, i sigurt dhe i arritshëm. Është momenti ku ne të përcaktojmë 3 veprime. Çfarë duhet të bëjmë fillimisht? Ta planifikojmë. Pra planifikojmë, arrijmë ose realizojmë pra 3 veprime. Planifikoj, hapat që duan të më çojnë drejt këtij suksesi, realizoj dhe ndjek suksesin tim në vazhdimsi. Suksesi i sigurt, i arritshëm, kur e planifikoj, realizoj, ndjek në ato që unë kam thurur në ëndrat e mia. Pra qëllimet që kam vendosur. Çfarë më bën të ndihem në fund të kësaj? Fitimtar. Pra, në majë të pemës, vendosim çështjen, suksesi, cilësi, i sigurt, i arritshëm, veprime, planifikoj, realizoj, ndjek. 4 fjalë, qëllimet që kam vendosur. Si ndihem në fund të kësaj? Ndihem fitimtar. Të njëjtën gjë, ne mund ta përsërisim për shumë pjesë të tjera të ditës tonë, apo të jetës tonë, apo për çështje të tjera. Është prap momenti i një loje të dashur nxënës dhe ju do ta realizoni këtë lojën nga shtëpia. Unë do të marr 3 karrige nga klasa ime, të cilat fatkeqësisht janë bosh, nxënësit nuk janë,
janë njësoj si ju aty në shtëpit tuaja, për shkak të kësaj situate të jashtëzakonshme, dhe unë do ta vë veten në rolin e 3 karrigeve të ndryshme të cilën do t'ua shpjegoj pak më vonë. Po marr 3 karrige. Një, dy, dhe e treta. Do t'ju vendos karrigeve të mia numrat sipas radhës. Karriga numër 1, karriga numër 2, karriga numër 3. Për ju që nuk e keni mundësin t'i gjeni 3 karrige në shtëpi, se ndoshta në varësi të kushteve mund t'keni vetëm divan apo kolltuqe, mund të vendosni 3 radhë apo 3 shenja të ndryshme paralel me njëra tjetrën dhe ta quani pozicioni 1, 2 dhe 3. Çfarë do të mësojmë nëpërmjet këtyre 3 karrigeve? Karrigja numër 1 më përfaqëson mua para 5 vjetëve. Karrigja numër 2 më përfaqëson mua sot. Karrigja numër 3 është ajo çfarë unë kam në mendje të bëj pas 5 vjetësh. Pra, këtu jemi para 5 vjetësh, këtu jemi sot dhe pas 5 vjetësh. Po ulem në karrigen numër 1, po reflektoj mbi të kaluarën time dhe po kujtoj që për para 5 vjetësh, pas kam qenë e pa punë, kam realizuar një konkurs që quhet Portali për mësues, ndoshta e keni dëgjuar, dhe isha në pritje të asaj që unë doja, të një pune. Çfarë kisha? Kisha një diplomë universitare, një tjetër pas universitare dhe shumë trajnime që do më duheshin në ato që unë po kërkoja. Po shkoj në karrige numër 2 dhe analizoj situatën e vetes time. Fitova të drejtën për të qenë mësuese në një nga shkollat e Tiranës, kam mundësi të punoj me nxënësit e mi, jam e suksesshme në punën time, e dua shumë profesionin dhe do më duhet të mendoj veten time se çfarë do të bëj pas 5 vjetësh. Nuk është aq e thjeshtë të vendosim qëllime kaq afatgjarta, pra janë 5 vjete, por sigurisht do të mbështetemi te karrigja numër 1 dhe te karrigja numër 2. Më duket se dua të arrij që pas 5 vjetësh të krijoj bashkë me nxënësit e mi një organizat e cila ka në qendër të vëmendjes të drejtat e fëmijëve, edukimin e tyre financiar dhe kryesisht të vajzave, sepse e shoh që për vendin ton, ky është një problem ose problematik e cila kërkon zgjidhje. Duket e vështirë, sigurisht, por çfarë duhet të bëj? Të hidhem me një herë në karrige numër 2 dhe të punoj fort për të realizuar qëllimin që unë do t'i vë vetes për 5 vjeçarin e ardhshëm. Çfarë më duhet të studioj, çfarë më duhet të realizoj, të gjej bashkëpunëtorët për të gjetur zgjidhjen. Unë po ngrihem që këtu dhe po e vë edhe një herë vete në 3 karrige të ndryshme, por tashmë duke pasur parasysh moshën tuaj. Përpara 5 vjetësh, ju keni qenë 7 vjeç dikush 7, dikush 8 afërsisht. Dhe sigurisht që keni qenë më tepër të fokusuar tek lojrat dhe keni pasur qefin ndoshta, po them tani për djemt, ato lojrat me makina, robotët e të tjerë me radhë. Ndërsa sot që jeni 12 vjeç, ju keni filluar të merrni njohuri të thelluara mbi teknologjinë, mbi kodimin, për shembull, dhe doni të bëheni një person i suksesshëm në fushën e teknologjisë dhe të zhvillimit. Këtë e keni një dëshirë për ta realizuar në 5 vitet e ardhshëm, ku ju doni të jeni një student i një shkolle profesionale ku mësoni më tepër rreth kësaj.
Çfarë duhet të bëni të dashur nxënës? Kaloni me vrap në karrige numër 2. Mbështetuni fort aty dhe bëni një listë të situatave dhe ngjarjeve që do t'ju duhen juve për të qenë të suksesshëm në karrige numër 3. Kuptohet. Jo çdo gjë që ne e dëshirojmë mund ta kemi të realizuar me një sukses të papar. Rrugës do të na dalin shumë vështirësi, por duke i hedhur hapat e sigurt, ne do të arrijmë atje ku duam. Të dashur nxënës, i erdhi fundi kësaj ore së bashku, do të takohemi në orët e tjera të lëndës së qytetarisë. Mirupafshim.